Ndjehem si në shtëpi edhe këtu në Tiranë, por si në Prishtinë, prandaj mirë se keni ardhur dhe mirë se e gjejmë njëri tjetrin në këtë takim shumë të rëndësishëm. Ndër rreziqet më të mëdha të njerëzimit është ndarja, përçarja, atomizimi. Prandaj samitet e këtilla që i bëjnë bashkë njerëzit janë teje të vlefshme për të ardhmen. Para 30 vjetëve ka rënë muri i cili na ndonte në kohën e luftës së ftohtë, luftë kjo e cila mori fund, mirë po ftoftësit e ndryshme pa luftë, e nga njëherë dhe me luftë, kanë vazhduar sepse në vend të një murit madhë kemi shumë mure të vegjel të cilet në ndajnë midis nesh e brenda nesh. Është domosdoshme që së pari të themi se kemi nevojë për paqe kudo dhe tërkohën. Së dyti është domosdoshme që për paqe ne t'i bëjmë aktive vlerat tonat përbashkëta. Republika e Kosovës, Republika e Shqipërisë, edhe vendet e tjera në Ballkan duan që të antarësohen në Bashkimin Evropian, duan që të antarësohen në NATO, duan që të jenë bashkë në Evropën e Bashkuar.